historinë e skuadrës së Hënës, zarfe me numër 3. Po, po. Këtu vëmë preferuar, megjithëse këta kanë një lojtare shumë të fortë sot. Ta vëmë këtë. Atëherë, dëgjoni më vonë. Ta guli të lutë merre se kemi vezë të embolsirave dhe kjo është loja jonë geniale. Ne mbajmë me rak. Dëgjoni tani historinë. Nga mosha 2 deri në moshën 5 vjeçare, isha një fëmijë kurioz që doja të luaja kudo, por kisha një të keqe që lodhesha dhe më zinte gjumi shumë shpejt. Duke i bërë familjarët e mi të më kërkonin me orë të tëra. Njëherë më kishte zënë gjumi duke luajtur me rër dhe në fund, pas disa orë shkërkimi, më gjetën familjarët të mbuluar të tërin nga mizat. Të tërin. Të tërin, po, është të tërin. Pra, gjëra nuk është. Po, është do të gjës, edhe e përshtasin. Kjo ishte e hera e parë që u zinte gjumi në rër, ju ka kishë zënë gjumi në vëndet të tjera? Kristo. Kristo? Jo, e kishë ndodhë dhe rër tjetër. E jo, kishë të boves me fletëm. Zinte gjumi dhe vëndet të tjera. Ku për shumë bëllë? Në... O, dy pytje kjetë. O, jo, me se, do të këlloj pytje. Aku jo vinte... Krevat. Në krevat. Në park lojrash. Në park lojrash. Se dhe që cia. Unë me të ndrejtën së dhe kësa i dite flej ku do kështë që. Të e di. Të e di. Era pa. Era pa që ndalda. Arrivela qatë pyte mund t'i bëjmë që t'a zbëllim nëse... Do t'ja bëj Graciano, me ndonë dhe një gjithë. Do t'ja ka që këtë shumë që luajnë. Plajë ishte, dhe më thanë, si që shkruje dhe aty, plajë i rërës, dhe më thanë. Po, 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 ku plajë, në që vëndi? Në Durrës. Në Durrës. Në Durrës. Ti pas ke qenë shënë gjithë. Po ti gjira? Në qenë. Në qenë. Edi? Në shënë gjithë. Në shënë gjithë. U se arrua. Mi që sa prapë në kombinatë. Sa ti ka që kisë të rritë. Të vjeqë. Kush e gjeti? Kush e... Bravo! Aaaa! Ariola! Jo, e ta! E ta, kisha, unë kush ju gjeti? Kush të gjeti ty, Kristo? Familja. Jo, kush ka familja? Se nërma që familja? Mami. Okej, gjirë? A, unë do themë, se po është një manushin, prandaj. Ardi, vlao. Edi? Kom shiu që këshim qadrët. Kom shiu i sapo takuar, që në kash, aty. Qadrë më aty. Tani unë e përjertova gjirën, po më duke zhe që nga gjira. Gjira ka vetëm këtë pjesën që e zhe gjumi ku do. Po kjo ishte gjithë historia. Ju se doni, vazhdojni. Tani, oj gjira se Kristo. Se di Kristo ma mu duki pa besushëm nga përgjigjen që dha, ose për nga manipur. Ose po më ndoj se po mën si u tumë këtë, si kur të shumë. Po, të cili plash dhe plash i rërës, like... Jo, ishe e në nërë, shko. Të ka të regu ty, gjira, ka shumë e në... Në qimë ka qenë, po, shpesh. Atere, kemi një emër. Jeni për Kristo, Kristo. Unë jam për gjira. Kristo, unë jam për Kristo. Po, hajde nuk ta prishu se ti ke luajtur më shpejt. Jo, jo, jo. Ke fatë me intuitën apo jo? Intuita funksionon e jo tja? Dishti Graciano sot. Jo. Unë jam i gjizion dhe Kristo. Ti luaj kërloj. Jo, jo. Gjira i ka shumë fobi spekte. Në nuk mund të rritë e do të rahat ku. Po, kur të dy vjeqa jo të skuptat. Jo, jo, po të atërë të rrash. A ta mërmin e këtë me rrën trash. Nuk do më gjysë të brëndë. Atërë dhe unë do shkoj me quna që i besoj dhe të zedim Kriston. Edhe ti thua Kriston. Ok, Kriston. Se ti ishte arë gjira ka që po të them. Së është gjë. Atërë, kjo është historia e. Vërte? Po? Gjira? Jo, ke gënyën që sa shë jo. S'kam gënyë, që kam gënyë? Gjira? Gjira! Kam gënyë fare! Loser! Gjira tja po jo? Po një përgjë që në një. Gjira? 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 Winner! Po se kisha! E, pa përshirë e shumë i të një. Po më parë, qik më parë. E, fituat sa pikë. Po se kisha, e, ka të merë. Ska shumë.